para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Aktualisht, njeriu më i pasur në botë është lideri i Amazon, Jeff Bezos, me pasurinë që i është vlerësuar në 131 miliard dollar, por Bezos nuk është as pak njeriu më i pasur i të gjitha kohërave. Ky titull i takon Mansi Musas, ose ndryshe Sultanit Musa, sundimtar i Afrikës Perëndimore në shekullin e 14. Pasuria e tij ishte e tillë sa e bënte të pamundur për ta kuptuar sa i fuqishëm ishte ky njeri. Musa ishte më i pasur se çdo kush mund ta përshkruante. Ata që janë përpjekur për të vlerësuar pasurinë e tij kanë ardhur me shifra të 400 miliard dollarëve, por historianët e ekonomisë pajtohen se pasuria e tij nuk mund të kufizojë me një numër të saktë. Mansa Musa lindi në vitin 1280 në një familje sundimtarësh. Vëllai i tij Mansa e Bubekri ishte ai që e sundoi perandorinë deri në vitin 1312 kur abdikoi dhe u nis në një ekspeditë. E Bubekri, siç përshkruajnë historianët, ishte i obsesionuar pas Oqeanit Atlantik. Kështu ai përgatiti një flotë për 2000 anije, duke marrë me vete dhe me mira burra, gra dhe sklever që ju bashkuan atij. Ata u larguan duke mos u kthyer kurrë më. Disa historian pohojnë se kanë arritur në brigjet të Amerikës së Jugut, por nuk ka prova të forta për këtë. Kështu që ishte Mansa Musa ai i cili trashëgoi mbretërinë e malit. Në sundimin e tij, mali arriti një bum të pabesueshëm. Ishte një mbretëri që përfshinte territoret ku sot ndodhen Nigeria, Senegali, Mauritania, Burkina Faso, Gambia dhe Bregu i Fildisht. Për qytet simbol ose kryeqytet kishte Timbuktu. Kjo sipërfaqe i siguroi sasi të mëdha burimesh, të tilla si ari dhe kripa. Në ato kohë Musa zotëronte gjysmën e arit në botë. Në një udhëtim drejt Mekës në përshkret të tjerë, ai u pasua nga 60.000 njerëz, zyrtar, ushtar, tregtar, sklever e njerëz të thjeshtë. Ishte një qytet që po kalonte në përshkret të tjerë. Një qytet ku banorët e të cilit ishin të rrethuar nga ari dhe mëndafshi më i mirë persian. Qindrat e vet mbanin sasi ari të kulluar. Shekuj më vonë, Timbuktu bë një lloj Eldoradoje, madje edhe në shekullin e 19 kishte statusin e një qyteti mitik të humbur, i cili u vënë në sinjestër të eksploruesve europian dhe gjuetarëve të Thesarit. Gjatë sundimit të tij, Musa financoi literaturë, ndërtoi shkolla, biblioteka dhe xhami. Timbuktu ishte qendra e edukimit dhe njerëzit nga e gjithë bota vinin aty për të studiuar. Kur Mansa Musa vdiq në 1337 pas 57 vjetësh, mbretëria u pasua nga bijtë e tij, të cilët nuk arritën ta ruajnë perandorinë. Shumë popull u shkëputën dhe perandoria u zhduk ngadalë. Ardhja e europianëve në rajon ka shkatëruar dhe mbetjet e tij të fundit, vlerësojnë studiuesit. Historia e periudhës mesjetare ende shihet kryesisht si një histori e perëndimit, thot Lisa Corin Graziosi, duke shpjeguar se pse bota nuk di ende asgjë në lidhje me Mans Mosan.